Qa u bo kështu? U Qa do. është ky stil? Jo, s'e kam stilin. Po? Trenerkat i kisha pas të lakta, Ha. edhe i visha me shkuta, thash mos të vënë në morë në emision. Edhe? Kur janë nesën bijat. Ha. Vlla ko ke vish tamam për deti. A, ka deka e kua, kur kena shku në deti me bija. Jo, pse? Ja, mos ka, ja. A s'po i krun si vjeta? Ja, ja. Ishin konë të bu budall, bënon në ketë të bëjshin bashkë bijat më rrejshin. Ha. E të hongër paret e mia. Jo. Ja, ja, mo, a unë se këshirsha, qitë sa naft, ju blejsha akullore, gjithë s'kam plosh. Ja, Ble, blejshe krem mos mu krue. E, e. I krujshe vet. E, i limojsha, i limojsha. Tani po thoj rrabë buhet nervoz. E de. Po ku mos më bu nervoz në Ha. Që unë shkoj në bërë të spitalit, e marr etiketën, 50 cent shkruan hymja në spital, myt në atë sill, sill në park në bërë të spitalit, nuk ka parking. Edhe? Edhe ke pagu pa lidhje, s'ki parking në im. Në bërë të spitalit të sjell, më thiri baba në telefon. O bir, a pja bjen babës një picë? Thash, o babë, çfarë pice? Një picë të madhe. Ha. Po me çka o bob? Tha me pershu. O me çka bob? Tha se pare, s'kam pare. O, në e problem, në e. Ti aty të ktheva në shtëpi, hina mrena, i kish qu gruja hunë për pjetë. Ha. Unë mo nuk jetoj me ty. Ose merru me nënën tone, ose a tha unë po shkoj krejt, po largona. Jo. Qetë, i thash, oj zemër, qielli ka plot yje. Ti mundesh me shku. Veç derën më shele se po ma rrok fryma nonën. E, mëre, bo, mëre, bo. Unë e veç një nonë e këm. Qielli ka plot yje, do me jetu jetë mos desh. Shekullin 21 e. Të lutem. Kur i shu babgjyshi plak, o nip, i kum thirë do me qiftelia me na bo muzikë. Ha. Po tregoj drejt, na i më emocionuva. A, fort, a? Tash kena mu knoq. Ti me shpirtin ndjeshëm. Edhe hinëm aty, kur erdhën ata me qiftelia. Që, që? Njënë e kish morë në krah qiftelin. Ta merë ke menja që zullë në krah, ka të shufrike. He, he, mëre na em, kur ja ka nisë. Ding, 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 ding. Për dy sahat të e morëm Belegradin. Ha. Imagjine, për dy sate të nxeha. Se unë e moj men dervishoqën, e moj men liti biti kur knëshin. Sali Mu- Bajramin, E, Feriz mëre, Krasniqin, mëre, ne. Riza Vllasën. Kur t'ja nisën të më mu qaravish, e, bë, bu quni të qiptelijat, te kopi qesh, një, te nuke. E mor uji u dën krejt. Ha. Kisha ty shi pa në kërë, a të që për dy orë të marrë Beogradin. Gjashtë orë i këm bo dhe në Beograd. Jo. Ishin konë të rajt të lujt me emocion tënin ata, i ka, the çifteliat na vlët qëtë pore. A e budallën e, e, mëre. E po, shi s'është reni me shku për dy orë në Beograd. Gjashtë Bijat orë i bën. kajshim. U ktheva, ishin kon bija të kajt, vlla jot ka shku Beograd. Thash ai se s'janë s'm ka gjetë. Edhe kur u ktheva, njëri në kofe tha, a doni syza? So 3 euro, i bleva syza bëne, 3 euro thash të provoj pak fotin se po bëna nervoz. Hajt thash ti vnej syzat janë nxjerrë thash ynyrën pak, ti nxjerrë porët që i kom nxjerrë. Ja nisi shi. U desh mi hek ne. Erdha te mahalla, hajt tash hi te frizeri qethna. U më qethi, më buni muhabet e krejt. Ka, baba, të meqëm edhe frizerat. E kish morë pasqyrë, më kish dalë për mas. A janë mirë? A janë mirë? Ta merr ke menja që ka shkupin magjik me mi kthy kimët apet ku i kum pas. Nëse i ka Po ku mi ka qenë që na e pas ma milën. E! Si ishte? Qike mami ti valla, me ty unë kam do vela, fajet i kam unë, mirë ma ke bo. Valla dhe ba ma mirë, bas, a? E ba ishte kjo e tëra. Fleni mirë, e ndroni bukur e zgjoni në paqe. Natën e mirë, miru pafshim javës tjetër.